Offendohen, sikur t'u jap ca dollarë? Vallaj, rezikos, e gjitha dhe ti pyrsi herë. I gjoni, amiqë, kyzët një, thot, a ofendohen i ju sikur t'u japi ca dollarë kë? Ha? Ja. Ha? Ja. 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 Një më shtë. Nuk ofendohen, zëtë një ju, ja. Për pare? Për sa dollarë keni nevojë ju? Ju për shembull, sa doni?